dhe ne nuk duhet të ndoshta të flasim sepse atë gjithë po e din, pasojat më të rënda do të jenë tani pas ngjarjes, pas vrasjes së Liridonës, dy fëmijë të saj të vegjël, të cilët thuhet nga familjarët e saj dhe nga të tjerë që ata ende nuk e din se çfarë ka ndodhur me nënën e tyre, sepse janë të vegjël. Dhe pastaj do duhet sigurisht ndihma e psikologëve të caktuar në momentin kur antarët e familjes apo kushdo që do t'i njoftoj për tragedinë që ka ndodhur me dy prindët e tyre, që njëri ka organizuar vrasjen e tjetrit, respektivisht babai ka organizuar në këtë rast vrasjen e nënës së tyre. Dhe themi kështu, unë spaku kam punuar në disa raste ku personat të caktuar kanë qenë të dyshuar për pagesë për vrasje të paguara në teritorin e Kosovës, por kjo është rasti më i rëndë për shkak të viktimës e cila është shënjestruar dhe për shkak që bashorti ka jetuar me te për shumë vite, më tepër se 10 vite, kanë dy fëmijë dhe është diçka monstruoze që vetëm një lloj çmendurie veçantë mund ta detyrojë dikën që për të fshehur motivet, arsyet për cilat është organizuar kjo vrasje të bëjë një gjë të tillë. Pastaj janë gjëra të tjera sikur në filmat më të zymë që mund të bëhen, thuhet dhe është vërtetuar që pa kohë më parë, më herët se të ndodhë vrasja, kanë qenë të gjithë familja, faktikisht Liridona me Naimin, me dy fëmijët e tyre, kanë qenë në një restoran në drekë, thuja se gjithçka është e zakonshme, dhe pastaj në rrugë për në shtëpinë e tyre është ndalur makina dhe ka ndodhur ngjarja. Kështu që jam dhënë edhe në televizione, në media caktuara.